Aksioni e operatorit të shpërndare së energjisë elektrike e në ditën e 4 edhe në qarku në Shkodrus. Si pas dënave zyrtare që e raportuar nga policia e Shkodrus bët me dje, se konkretisht janë proceduar penalisht 10 shtetas të cilët kanë abuzuar me energjinë elektrike. Si pas bluve të Shkodrus, konkretisht bët me dje se ka fluar procedimi penali shtetasve Ardian K, 34 vjeç, panuës në Shkodr, sepse ka tentuar të dëmtoj me sëpat një shtyllë të rjetit elektrik që ndodhet para shtëpisë të ti, Në datën 30 të, të, të 2014, ga ana a polisis është për arestimi në flagranci i shtetasve, Fran Vejnca, 50 vjeç, banuese në fshatin Ranzat, komunës Bushat, Berhan Susa, 59 vjeç, banuese në Shkodër, Anton Gjelos Gjokaj, 22 vjeç, banuese në Shkodër, dhe Mark Ftoni, 20 vjeç, banuese po në Shkodër. Arestimi i këtyre shtetasve është bërë pasin zbatim të plan veprimit komptar për ndërperin e energjisë elektrike, Oshe në bashkëpunim o shë në Shkodrës është konstatuar me lidhjet paliqme të energjis elektrike pranë banesave të tyre, po ashtu në datën 30. etorë 2014 ka njësur përqedimi penal dhe është bërë shpada në kërkime shtetazve Taulant Kuqi, 20 vjeç, banuas në Shkodrë, Rinar Tata, 27 vjeç, banuas në Shkodrë dhe Qemal Susa, 52 vjeç, banuas në Shkodrë. Procedimi penal dhe këtyre shtetazve nisin zbatim të planit komtar për ndërprejnë energjis elektrike, pasi dyshohet se në lidhje me këtë shtetas ka basur lidhet palishme të energjis pra mbanesave të tyre. Gjithashtu, gjatë datës 30 të të tër, ka nisur procedimi penal në gjëndet lirë për shtetasit, gjemalijes 73 vjeq, banuas në shkodër dhe e kollë 38 vjeq, banuas në fshatin vrakt malsi se madhe. Nga ana tjetër, nga ana policis bët me dies, është arestuar në flagrantës edhe shtetasi pashkë prendi, 51 vjeq, Banuës në fusharës të pukës, sepse duke qënë me detyre elektricistë pranë bashkisë fusharës, ka bërë i lidhjet të energjisë elektrike për godinën e bashkisë, pasi nga oshe e është bërë në dërpreria para dy ditësh për debitorë.